Mision i zanat mundësohet nga Swiss Diamond. Shikues të ndëruar, jemi live në të shtat me emisionin Zanat. Të premten, një grua la fëmijën e saj 3 vjeçar vetëm në banesë. Nga ora 10 e mbrëmjes deri në orat 4 të mëngjesit, fëmiu ishte i vetmuar i lënë në fatin e mëshirës. Fëshinjët dëgjuan të shara të fëmijës dhe njëftuan me njerë policin. Zyrtarët policor thyen deri në banesës dhe morën fëmijën e vetmuar. Më pas, nëna u dërguan në mbajtje, në ndyshim për braktisje të fëmijës. Sipas deklaratës së nënës, kjo ngjarje ka ndodhur pasi ajo ka shkuar për të festuar një ditëlindje të një shoqe, duke menduar se nuk do të zgjohet fëmia nga gjumi. Një papërgjegjësi e tillë, me të drejtë, shkaktoi reagime të shumta në vend. Për kujdesin ndaj fëmijëve është obligim ligjor. Natyrisht, për kujdesin ndaj fëmijës është edhe kërkesë morale e thirrje etike ndaj prindërve. Nëse një person nuk është i aftë dhe nuk dëshiron që të kujdeset për fëmijët, atëherë nuk duhet të bëj fëmijë. Është kaq e thjeshtë, nga se fëmiu kërkon për kujdesje, nga e cila nuk guxojmë ta privojmë në asnjë moment dhe në asnjë rrethon. Nuk është më patjetër që secili prej nesh të ketë fëmijë, por është më patjetër që të kujdesesh për fëmijët të cilët tashmë i ke. Ajo që ka duhet theksuar me të madhe është të kujdesi që përfshin ushqimin, pastrimin e qëndrimin në fëmijët, nuk është detyrë vetëm e nënave, por edhe e baballarëve. Në fund të ditës, prindërimi nuk një gjini, nuk ka role gjinore në prindërim. Po e ritheksoj se afërsia dhe dashuria dhe përkujdesja ndaj fëmijëve është detyrë edhe e burrave, e jo vetëm e grave. Megjithatë, përkujdesja përbashkët të dy prindërve për fëmijën është e rrallë në shoqërinë tonë. Dhe për të diskutuar temën se prindërimi është vetëm detyrë e nënës apo edhe e babës apo e përbashkët, domethënë çiftet, në studio un kam një panel të ftuarish, një panel të grave, të cilat janë shumica për tyre nana, shumica për tyre, një disa për tyre pritën të bëhet nën, dhe një e cila ndoshta do të bëhet nën në të ardhmen. Me mua, dy ndoshta, unë dhe Ana. Me mua sonte është Krenare Vofshi, mirë se erdhe Krenare. Mirë se gjeta. Dhe falënderit shumë që jeni sot këtu me neve. Jam e nderuar që jam pjesë e këtij paneli të nderuar të zonjave. Falënderit shumë. Ana Kabashi. Mirë se gjeta. Ana, mirë se u ktheva. U riktheva. Mirë që jeni sot këtu me neve. Gjithashtu. Me mua sonte është edhe Paulina Nushi. Mua Gjiri, faleminderit. Nushi. Dhe Olon Mehmeti, mirë se erdha Olona. Mirë se gjeta. Shëngyl Ismaili, mirë se erdha Shëngyl. Mirë se gjeta. Po e nisim emisionin me atë që e nisa edhe hyrja në emisionet, me ngjarjen të cilën ka ndodhur javën e kaluar, ku një nën la fëmijën e saj të vetëm. Pas. Në banesë për disa orë, duke shkuar në një nej, në një ditëlindje, që sigurisht është e drejtë së cilit që të shkoj të argëtohet pak a shumë, mirë po kur ke një përgjithësi të madhe për para vetës, nuk guxon që ta bësh një gjë të tillë. Si e komenton Krenare ngjarjen e javës së kaluar? Po. Zona, para se të nisi që të flas pra për temën edhe për pyetjen konkrete, më lëni që t'ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. Meqense pra është hera e parë që jam sunte në këtë emision dhe po ashtu të gjithave këtu t'ju përgëzoj për guximin dhe për vullnetin që pas diskutimit të temave të cilat i bënin në formë shumë të drejtë për drejtë, pra sepse shoqërinë tonë e ka kaplu një farë lloj hipokrizie. Pra nuk e shprehin mendimin e real dhe njerëzit të cilët nuk shprehin real atëherë nuk do të kenë pra edhe sukses, kështu do ta përçafojnë jetën në mënyrë reale dhe kjo është besoj që hapi i parë pra në një skenë mediale që po shfaqet diçka e tillë. Falenderoj shumë dhe ndihem shumë e ndëruar për këtë fjalë që i tha, kështu që falenderoj. Edhe që jeni sot me neve, edhe për këtë dilemë që ka shpirt. Është kënaqësi. Do të mundohem pra edhe unë që ta shpreh mendimin tim real, pra ta shpreh versionin e vetes time, pa dashur që të fshihem pa një personi tjetër. Kështu do të jetë ndoshta edhe një shembull edhe për gjitha gratë
tjera që t'jen vetvetja, pra pa u friguar nga paragjykimet. Rosti nuk ka koment. Me të vërtet unë mundohem paka shumë të ti neglizhoj lajmet e tila, për shkak që ta ruaj paka shumë shëndetin mendur. Kjo qëfar ka ndodhur nuk është gjë normale, sepse fëmijët neve nuk na kërkojnë që të vinë në jetë. Dhe prandaj du tjetë dhe përgjësia maksimale për ata. Asë ne nuk i kemi kërkuar dikujna që të vim në këtë jetë, kemi ardhur pra me dëshirën e prindrëve tonë, kështu edhe du tjetë pra prindërimi duhet të nënkuptohet si përgjësi shumë e madhe ndaj fëmijëve. Dhe kjo është vepër penale në fakt, sepse ka braktisur fëmijën në mosh shumë të vogël. Kjo është braktisja. Për diri sa ti e lën një fëmijë dhe shkon për marr këtu për veti, e thatë pra që se cila gru ka nevoj që ti ketë momentet e saj të argëtimit, pra të lirohet paka shumë nga kjo përgjësi, por jo sa ta le fëmijën, pra ashtu të vetëm, pa për kujdesja. Dhe besoj që duhet ta merrte edhe dënimin e merituar. Polina? Në fakt, zonë, duke qenë nonë, keme e ndjetë gjithmonë në vetën tonë dhe çdo lajmë të tilë, sigurisht se këtu pajtuat edhe shëngyllje dhe krenarja me mu, faktin që gjithmonë lajme të tila të ndikojnë emocionalisht shumë të tepër, sepse ti gjithmonë e qetë vetën dhe në pozicionin e asaj nane dhe të fëmijës, gjithmonë të fëmijës në këtë rast duke marë parasysh që është viktima. Unë gjithmonë e them se nanat janë të dërguarat e Zotit. Në momentin që e them këtë, e nënkuptoj që nana është me një lloj misioni për me imbrojt fëmijët e tyre nga çdo e keqe që mund t'ju kanosit. Dhe jo nana t'i vë ata përball një të keqe e cila mundet me i riziku qoftë edhe me jetë, sepse kur flasim për një fëmijë të vetëm, të mbyllur në banesë, gjithçka mund të ndodhë. Ai fëmijë nuk është i vetëdijshëm për rrezikun, mund të prej ku ta diun diçka që mund të ketë kontakt me rrymën, mund të bëjë ndonjë lëvizje të por mbi gjithasht 3 vjeçar, është i pavetëdijshëm për secilin lëvizje. Është i pavetëdijshëm sigurisht. Për çdo kjo është i pavetëdijshëm. Dhe për faktin që është i pavetëdijshëm, rreziku gjithmonë shkon të jetë edhe më i lartë. Mund ta hap dritaren dhe ta bëj një lëvizje ndoshta nga kati i banesës ku kanë jetuar në sa pashu aty, sepse nga mediat u pa që jetojnë në një banesë. E të tjera të tjera, frika, aspekti i shëndetit mendor, trauma dhe të tjera. Pra nëse themi se nanat janë të dërguarat e Zotit për me të mbrojtë prej çdo të keqe, atëherë në asnjë rast një nan nuk do duhet të vendos të ty para një situate ku rizikohesh qoftë edhe me jetë. As edhe një bab. As edhe një bab, por tani un po flas si nan, po flas për rolin që ne e kemi, për misionin që e kemi në këtë jetë dhe për lidhjen emocionale që të gjitha nonat normale, po ndonjë të lëshë të shëndetit mendor besoj, e kanë me fëmijën e tyre. Sepse përndryshe un mendoj që natyra na ka bërë të atill që fëmia shkëputet nga trupi jon. Edhe siç kanë thënë edhe të vjetrit, mishi nga mishi shkëputet. Pra, është as lidhje e fortë, as dashni e madhe, sa që ne ndoshta edhe ngjëm me mendu ose me pa një ëndër të keqe kemi me uqumi pa fëmijë se janë mirë. Është edhe intuita. Është vërtetuar edhe shkencarisht që fëmia me nënën deri në moshën 8 vjeçare janë të lidhur me intuit dhe e parandjejnë çfarë do lloj rreziku kërcënimi. Por nëna e ka intuitën për fëmijën tani jetën. E vërtet është ajo, por më shumë e ka pra kur janë. Do të vazhdojmë te kjo çështje mos ju ndërprerë më avet, do të vazhdojmë te kjo çështje pak më shumë sa i përket prindërimit, rolës të nanës dhe të babës. Do doja ta dija edhe mendimin e anës sa i përket çështjes në fjalë. Si e vlerësove këtë lajm Ana? Unë nuk jam nan, po kam nipa, edhe që i du më shumë tim bot, kështu që nuk, kur e ndëgjova lajmin, thash, wow, adin qëfar personin du të me kumë për me lojnë një fmi vetën, tre vjeqarën, me një banes që mundet me ndodhë gjithë shka, të qenit nanë është një përgjësia dhe një ndërpunet matë fështira në është ata një gruaj ose një prindi, kështu që s'po mëj me imaginu, as me dosh me kuptu atë zonjen, që ka pas ka me ndu në ato momente që e kalon atë mi vetën, po një lutëm Zotit që mos mi dërgu fëmi njerëzve që nuk janë të përgjithshëm ose s'janë të gatshëm për me bu këtë farhopi edhe jo mi marë fëmijit në qofë. Kështu që me ndoni dy herë para se me bu fëmijë nëse s'janë të gatshëm dhe qysh. Saks. Dhe është shumë paradoks kjo pjesa diri sa Foliana mu kujtu që unë kam disa shoqe të cilat kam bërë tentime të panumërta të trajtimit të
infertilitetit edhe me çdo kusht e dëshiroj një fëmijë, që ti përkushtohen ta duan në maksimum, dhe janë çiftet të tjera të cilët ose i braktisin, ose në këtë formë nuk kujdesen për fëmijët, dhe është një lloj padrejtësie jetës që nalesh e mendon po s'ke çka bën, është thjesht natyrë. Aurona, si e për rastin e javës të kaluar? Njerëz të papërgjeshëm ka gjithmonë, njerëz që s'kanë të ngatshëm për me marrë rolin që kanë, nuk mendoj që kjo duhet me e mi e caktu gjinin, për shkak se ka mund të jetë baba, ka qëllu nana, pra po thamë njeri është njeri i papërgjeshëm, mundet me qenë edhe në ndikimin e barërave të ndryshme, drograve të ndryshme, e tjera e tjera, dhe më thonë të jam punë që i takojnë ligjit, i takojnë shtetit, edhe mirë, dhe më thonë bëhet rast, bëhet mediatike pak, që të kemi vedisim pak më të madhë. Shingull. Atë folë. Ajo më është njësa në pëtëm që të në Kosovë... Kështë një me mundë të folë kur gjove që qatë që të vatë. Ata pak ma vonë, kur folim të e pjesa e dytë e emisionit. Të në gjithë shka zgjohat 3D, gjithdo që di zgjohat 3D, edhe kjo pun ka më uharu, fatkecish si krejt lajmet e randa që i marim në shumë shpesh këtu në vendin tonë ku jetojmë. Unë e kom dertin ati fëmiju, sepse fëmiju 3 vjeqar mundet me pas kujtes edhe kur të rritet edhe me kujtu këtë moment. Qysh në moshën 3 vjeqare, nana me durët e veta ja ka kriju një traum, e për atë fëmi ka me qenë traume pashërushme, sepse i gjithmonë ka me undi i braktison. Është shumë e kotë që ka bona jo nanë për atë fëmi, ta shetutje, sepse i ka me pas ato në kujtes, përshë ato atojnë që truni i fëmiut është si një syngjer që të thip ujen, sepse i thit edhe shë edhe jenë gjithë shka. Thjesht kjo nanë e papërgjeshme ja ka ofru fëmiut vetë, ja ka ngulit në kokë një traum që aj ka me mbajt për sot ka jetë, ka me undi i braktison për nanës ti. Kërëqe kjo është shumë aeronë si sa vetë lajmi, si qka ka me ndodhë me atë nanë, ajo është e papërgjeshme dhe sigurisht edhe përshpresojmë që organe që me marë vendimin e tëne të duon, por krejtë sigurisht kjo është një prej lajmeve cila u bënë mediatike, por ne kemi shumë rastet e cilat nuk bëhen mediatike, vetëm ndodhen edhe nuk është që i dëgjojmë. Dhe fatkeqësisht nuk konsideroj që në shoqërinë tonë jo mjaftueshëm kemi përkujdesje ndaj fëmijëve në secilin aspekt. Dhe krenare ajo çështja që doja ta shtroja tani është pse të gjithë mendojnë se patjetër duhet të bëhesh prind, patjetër duhet ta kesh një fëmijë, qoftë nga burra, qoftë nga gratë. Mirë po, shumë pak i din të drejtat e fëmijëve dhe si duhet të kujdesesh për një fëmijë. Më shumë fokusohen vetëm në atë se ta bëj një fëmijë, ta kem atë, po si ta rresësh? Se ne nuk i japim shumë rëndësi fazës e rritjes dhe edukimit ati fëmije, por rëndësi ne kemi vetëm së të abëm një fëmije. Dhe më thonë, shumë pak ne si shoqëni i njohim të drejtat e fëmijeve. Këtu vjen pyetje pjesa tradicionale, pra tradita tona. Zakonisht në shoqërinë shqiptare, martesa konsiderohet si heqje gojles. Edhe une i buna fmit si obligim. E njëta është edhe për fëmijet. Po, pra e njëta gjë. Unë u martova, e kryova familjen dhe une përfundova. Anë fakt, aty njës gjithë shka. Po, pra, që është ekstart i filimi njëte. Aty është vetëm po, aty njës gjithë shka dhe kjo është për shka këtë tradites, sepse, shqo, ne rritemi duke parë. Pra, ne rritemi duke par model prindrit tonë, njerëzit me të cilët jetojmë, rëthohemi, kemi influencat të ndryshme. Dhe kur në një familje, për shambull, tradicionale, baba ka qenë gjithmonë roli i cili është dashur që të cilë para në shtëpi. Pra, ta kryat pjesën ekonomike, ta zotroj të jashtme, ndërka që grua ja që nga primitivizmi, ka zotruar pjesën e brendshme, është kujdesur për familjen, për shtëpin, dhe prindi ka qenë në dispozicion për fëmijët vetëm kur ka pasur ai kohë. Edhe më kujtohet edhe një thanje... Babaj, po në këtë rast. Po, babaj. Më kujtohet një thanje populore kur thuje që baba është mysafir në shtëpi. Tash, logaritëni se qëfar epiteti kjo i ka dhonë babes, e qëfar pozicioni i ka dhonë nanës. Sot ka ndryshu nanës, po në. Sigurisht. Pra roli i grave shqiptare gjithmonë peshën më të madhe kanë pas tek rritja e fëmijëve. Pra edhe në të kaluarën, edhe sot. Pra baba ka qenë mysafir, nëna ka qenë ajo kryesorja. Kurse sot, gruaja është dyfishu me peshë, sepse gratë pas që rrisin fëmijë e kanë tash edhe këtë anën tjetër materiale, pra kanë edhe punën. Ato kujdesin për fëmijë, e që të kujdesi fëmijëve hynë shumë sferat të cilat janë të rëndësishme,
Pra është shëndeti fizik i tyre, shëndeti psiqik mendor, shpirtrorja, pastaj është pjesa e shkollimit intelektuale, shoqëria, gjitha këto janë nën obligimin më shumë të nënës. Është pjesa tjetër që është institucion veti, shtëpia, pra koha kur du t'ja kushtojmë rregullimit të shtëpisë, gjërave, pastaj ushqimit, përgatitjes dhe puna. Pra puna që e bën një punë intelektuale çdo zonjë sot. Pra janë të gjitha, e ku është betja asaj në fund? Pra kjo është ndërsta edhe temë krejt tjetër. E jo, dhe gjithë edhe kjo temë, sepse edhe këtë do ta diskutojmë. Po. Sepse është shumë rëndësishme që ta definojmë dhe rolin e grave në këtë çështje. Po. Shumë rëndësishme. Ndërkaq bova. Sepse prindërimi unë nuk konsideroj që i po. Takon vetëm nënës. Po, sigur, as pak, kjo, prandaj, është partneritet, pra, ata e kanë sjell i bashk fëmijën në jetë, nuk e ka sjell vetëm gruaja vetëm fëmijën në jetë, po kjo është tradita, e cila është përcjellur, edhe pse po mendoj që, ndoshta me kalimin e kohës, veç ka fillu të ndryshoj, ka fillu të ndryshoj kryesisht në Prishtinë, nga familjet e reja, të cilat kanë ardhur në qytetet e tjera, dhe për shkak që nuk kanë ndoshta edhe ndihmë tjetër kusht i ofroj, përkushtohen që të dy prindrit, pra për të rritje, për të rritur fëmijët. Ndërkaq që në qytete tjera, në qytetet tona, pra nga Vimna, ata të cilët jetojnë në bashkësi familjare, baballorët e kanë shumë të thjeshtë, sepse kjo thjeshtësi ju vjen për shkak të ndihmës që ofrojnë familjarët, kryesisht prindrit e tyre. Dhe pastaj ata thonë se unë i bëra fëmijët e kryva temën, pare për ju sjelli shtëpi, edhe ta është vazhdojnë ju. Ana ti e përmendë edhe më herët edhe një mesazh të tepër të mirë, të rëndësishëm që edhe unë gjithmonë e tham, nuk është të rëndësishme që të bësh prind. Nuk ka nevojë që gjithsesi të bësh prind, të kesh fëmijë. Dhe unë pëlqeu ajo çka e tha më herët, sepse jo çdo kush është i gatshëm për fëmijë. Si e konsideron këtë idenë? Që pa tjetër të bëjnë një fëmijë, po nuk fokusohemi se si do të rritet. Për ne nuk është të rëndësishme si shoqëni, se si do të rritet një fëmijë, si do të edukohet dhe kush do të jetë ai. Si e konsideron ti këtë unë po nis prioritet tonë si shoqëni? Vetit, mos pari, po flas për të tjerët, po unë mendoj që është një procedurë shumë e rëndësishme, sidomos te femna, edhe mendoj që një person nëse nuk është i plotësuar si person, nuk është në gjendje me ditë që sa rëndësishme është me sjell një fëmijë në jetë, kur ti nuk i din çka ka pasoja, çka ka plus minus, çka të pret. Edhe mendoj që është një hap shumë i rëndësishëm që nuk mundosh me marr vetë. Edhe duhesh me undi shumë rahat me çat personin tjetër, që me shumë me llogarit në çat personin tjetër për me rrit një fëmijë. Se nëse ti merr vesh një partner, hajtë se po martona, a ne kemi rrit fëmijë me çat person, nuk mendoj që është e duhun çaj hap me bu, sepse çaj person duhet me u qu me ty, kur të ka fëmija, me u qu me ty, me ndru, me pajtu, aj me flajt, unë mu qu, ose unë me flajt, aj mu qu, do me thonë, do të mu konë e barabart kjo farpune, nuk menoj që është veç e një anshme, edhe unë e prej vetit, për shambull, unë e kisha sakrifiku edhe muziken, nëse unë e kisha burë të një nën. Po, nëse unë e bona non, do me thonë, kam qef, ajo procedurë më do këtë interesant, nuk e di edhe e frekshme një kësisht, po mendoj që se cila femën është ta ka qef me provu, nuk e di, po që unë e mendoj që fëmin të amë, kam qef, nëse unë vendosi me bu një fëmi, du unë e më kujdes për qatë fëmi, nuk du fëmija me marë gjuhen ose hapat e parë për një gruaj të huaj, për shambull dado, që është obligative, kuptoj kur jena, kur jenë njerës të në zonën, s'kam kur gjuhë këndër, po kisha pas qef me pa fëmin të amë të rritë, tu i thon fjalët e para, tu i thon hapat, tu i bë hapat e parë. Kështu që mendoj që është shumë i rëndësishëm, nëse ti vendos me pas një fëmijë, deshta me thon një fjalë, thuaj e lirë. Halla shqiptar që mate prapanicën edhe tani këqyra mundesh me bu një fëmijë ajo sepse me rrit një fëmijë duhesh ki shumë përgjithësi të madhe, man, çush don me ushqy çat fëmijë. Kur fëmia jot nuk ka bukë me hunger, ti bosh nervoz. Burrit bëhet nervoz. Nuk ke nevojë prandaj me lënë muzikën. Fëmia yt as punën. Fëmia jo, s'ki nevojë, po unë po flas për veti që unë mendoj, të paktën vitet e para, derisa fëmia jam e merr çat bazën e rritur din 7 vjet, 6 vjet, 5 vjet, nuk e di, kisha pas qef unë më kujdes. A mendon se edhe babai do duhet ta bën një gjë? Pa i tash dikush do të më punu atë. Dikush do të më sakrifiku. Ai ose ajo kjo është e padrejtë. Njona, jo, s'është e padrejtë. Pse? Se kjo është çështje unë çka po them. Unë po zgjedhë. Po nëse ai do të më zgjedh, me naj të shpia, me kujdes për fëmijën, unë me punu, është qëtë më habet, po kjo është qështje në brenda qiftet. Po veç atër ti nuk po ishi, janë që ato fjallët e para, hapat e para, përshë, prap
Po, pra, është, unë e fola për veti, po ata dy letë vendosin, ta është një qëftë tjetër, kush donë me bo. Sigurisht se cili vendos për veti, po ne po japim shembuj. Në këtë rast, unë po mendoj që shëto dikush ka me pas padrejtësi. Pse? Sepse nëse njëri rënë në shpi dhe kujdeset për fëmin, tjetrit i bjen bara financiare 100%. Sad ki shumë mundësi edhe si non, edhe nëse rënë të shpia me punu. Do me thonë, nuk ki nevoj te me pa tjetër me dalë me shkën punë. Po shumë problem. Ki edhe shumë sane tjera. Ma zorë është me punu. Po e di se unë e kom motrën ta me që është i ka 2 fëmijë dhe di sa vështirë ka ajo me punu, edhe me u kujdes për fëmijët. Ka me të des prapë me shmendet. Shmendet. Unë është kajruja ta fëmijë. Unë është kajruja ta fëmijë. Unë po foli nëse ki mundësi, do me thonë nëse unë Unë mendoj që në këtë jetë dush me pru një fëmi kur i ki kushtet shumë mirë, vëllo, se është shumë vështirë me rrit një fëmi kur si ki gjendjen ekonomike të mirë. Në fakt, Ana, këtu kisha desh me u lidh edhe të shembuj tjerë, të grave tjera, të cilat ma kanë thonë të njëjtin gjë, edhe për çka, pse une nuk pajtona, sepse po flasim për një shoqëri kur jo të gjithë i kanë punë shumë mirë, por që të gjithë me ato çfarë kanë mundohen edhe dojnë me kriju familjen e vetë. Si baba jam, ja ki bëllë tash, se baba i thotë tu po, tu bëllë që i ka janë vizë. Jo, se nuk e përfundova, tash ti, nëse një grua e cila ka mundësi të punoj dhe të kthehet në punë, deri sa fëmija e arrin moshën për me shku në kopsht, sepse sigurisht tash e kemi edhe pushimin e Leonis, paku 9 muaj, 1 vjet i kemi gjithësysh, edhe pasaj e refuzon me u kthim punë me idenë që dënë me rritë fëmijen, atër këtu është edhe një padrejtësi ndoshta ndaj burit, sepse po ja lëm të gjithë barën e sigurimit të mirave financiare. Unë dhe mandej, puna jashtë shtëpis nuk është padrejtësi asnjëherë, Paulina. Nëse është privilegj të punosh në mendoje idenë e shkputjes një vjeçare ose dy vjeçare ose tre prej karrierës. Do të thotë humbje e madhe për një karrierë. Kështu që në padrejtësi ndaj atij që mbetet jashtë shtëpis nuk është asnjëherë. Padrejtësi është ajo që mbyllet brenda shtëpis. Jo. Nëse një grua zgjedh që nuk do me u rikthim punë. Zakonisht për kujdesin ndaj fëmijëve, nuk është gjendje e drejtë vetë, është obligë e bosh detyrën e shtetit. Nëse një grua vendos me lënë punën, unë po zgjidhem kund të shtëpi, unë po du me kund të shtëpi, fal. A unë po du me kujdes për dalin sa ma bën? Kretin rrezën, po. Ana, kjo kërkesë. Ose çiken, dashur, na çon të çaj, jo të manifest. Për gratë, në fakt për gratë është një farë lloj obligimi për me u ndal prej punës dhe me kujdes për fëmijët. A kjo çështë tjetër? Unë bëj mend, unë bëj mend as çështë tjetër. Është apo për me lind fëmijën? Edhe natyrë, oj Paulina. Sigurisht që po. Zon. Jo, natyra na ka bënë se unë kam lindë dhe kam ushqyer fëmijën tëm me xhi. A ne marr tash fëmijën me vetin puna? Gjinin s'me mjallon. Mjaftojnë 6 mujt e parë. Dhe 6 mujt e parë këtë në regullë. Mjaftojnë 6 mujt e parë, sepse duhet edhe një rehabilitet që zikë. Një non e mirë, unë po nisna prej vetës tem. Nuk e dija kom po mirë, kom po keqë, po nësë njerë nuk e kom dalë punën edhe mas lindjes. Unë s'me dojë që ke po keqë. Sepse, unë me ndojë që kur një non është e përmbushon edhe me punën e saj, ka edhe ma shumë lumëturi se që ka me i dhanë fëmijot. Sepse unë që për shambull e du profesionin tëmë, sa që unë kur rinë shpe ma gjatë, e ndjej vetën që më shumë e zbrast. Naturisht që dashuria e fëmijëve është e pa fund, s'ka fjallë që e përshku në dashurin tëmë dhe i tëne. Mirë po, për me qenë unë një shengulli kompletum, edhe me pas shumë qka që ka me japë prej vetës tëmë, unë duna pa tjetër më marrë dhe me profesionin të emë. Tash ma hiret, nëse një person nuk dhjet i plëtsu, mos me bo fmi. Edhe shumë a shumë kom qka jam. Për qëta thashën e... Edhe kom matë busqeshën për fmi të mi. Po për qëta thashën e që nëse ti si person nuk je i përmbushën, ti nuk je gati me pas fmi. Sepse gjithmonë kemi pas diçka tjetër më ngut e kemi obligim me kujdes për fëmijët. Tash varet edhe prej karakterit njeriu. Po varet edhe ketë personit. Kam nevojë me u përmbush edhe me punë. Sigurisht edhe për merit fëmijë të shëndetshëm, fëmia duhet me qenë i lumtur, po që tjetë fëmija i lumtur, fillimisht duhet me qenë nana i lumtur. Pra nuk mundem me pas fëmijë të lumtur, se në fakt do të ta dëgjoja vetëm fal, ta dëgjoja edhe pak Aulonën, sa i përket këtij mendimi, sa i përket kësaj çështje, është më rëndësishme që patjetër të bësh prind, apo më rëndësishme është të përkushtosh në edukimin dhe mënyrën se si e rritat fëmijë. Pse ne nuk përqendrohemi më shumë te mënyra se si do të rritet pas lindjes së atij fëmije, por patjetër e kemi obligim që të gjithë bëhemi prindër. Njëjtë si që kemi gjithë obligim e kry fakultet, e që nuk kemi gjithë për studime të larta, ta kemi të qartë. Në më thonë, ne kemi... Po, kemi analfabet intelektual, apo qysh me qujtë... Funksional. Funksional, falim deri, së më kujtë të terme. Kemi me bëllëg, së pëdu me hia ne. Në më thonë, njëjtë avlen më ndoj edhe për prindërim,
nëse personi nuk është i gatshëm, nuk ka nevojë, domethënë është më mirë mos më hingjin, është një edhe me qenë, është gjuna me marr kafsh, çu shmarrin shumë çifte, pe marr pak për fëmin, një muaj, dy muaj me hek marakun edhe loj në rrugë. Domethënë kjo është shumë gjuna. Fëmin nuk është secili njeri i gatshëm, edhe nuk do duhet, domethënë në aspektin psikologjik, emocional për të kriju familje, gjë që është në rregull, po gjithsesi shëshia, domethënë rritet, edhe shëshit kështu dhe kemi ardhur këtu ku jemi, duke u shumë, duke bo fëmi, e tjera, e tjera. Mos harojmë që një pjesë e madhe e fëmijëve në Kosovë vinë si pasojë asaj që diskutuam në emisionin e kaluar, mungesës edukimi seksual, shtazani të paplanifikuara. Në fakt, Paulina, unë e po më shumë po fokusohem, po, patrullar me Aulionen, unë më shumë po fokusohem të kërkesa shoqënisë që pa tjetër duhet t'i shprend. Nuk je i plot, po nuk pa të fëmi. Dhe kjo është mëndësia të ne. E i martuar dhe pasaj nuk pa të fëmi. Është presion, i ashtë zahonë shumë. Jo, do mos do shmëresh duke me pasaj, vetëm dëse e ndjerë vetëm që je i e gatshme. Unë e thash edhe me herët që jo të gjithë duhet të bëhen prindër. Nuk e keni obligim të bëhet prindër. Madje, madje, unë konsideroj që fëmijët janë luks. Nuk janë fëmijët obligim, fëmijët janë luks. Kjo nuk është e fëmijët janë luks, janë përmbushje shpirtërore. Luks është përmbushja shpirtërore është luks, Paulina. Fëmijët duhet ta bësh në një kur je në një stabilitet. Për shkak të kanë nevojë, për shkak të kanë nevojë. Çfarë kanë nevojë? Pse nevoj? Sepse jam përmbush edhe i përkushtona me dashni dhe respekt. Kjo është egoizëm. Egoizëm është kjo që fëmijën për të përmbush vetën. A dishtë ka luksi? Po të është një luks ta, dhe më thonë, duhet t'i i kesh të gjitha kushtet e përmbushna për me bani fëmi. Nuk mundesh me bani fëmi ka kushtet e përmbushura. Të jesh kushtet, se jo, kushtet, thamë, duhet t'i jesh i pjekur, i ndërtuar, emocionalisht, intelektualisht, ti jesh një prind i përgjatshëm, i gatshëm për ta bërë, jo sikur ajo zonja ose shumë zotrinj, sepse burrat në shumicë kanë lënë fëmijët, ne nuk po nalemi, unë për këtë po flas. Ne nuk po nalemi te ajo pjesa që me vite shumica fëmijëve janë rritur pa prezencën e baballarëve. Janë rritur me nanat, me motra vllazit vegjël ose me familjar të babash, e babait. Po nuk janë rritur me prekën patriarkat. Nuk janë rritur me prezencën me babën e tyre. Kështu që nëse ti nuk je i gatshëm ti përkushtohesh fëmijës tënd, nëse ti nuk je i pjekur as shumë sa të dish ta edukosh, atë pse duhet ta bësh? Kjo është ai luksi që po them. Po normal sociale ti punume ka përporave që edhe se kushtet që kanë. Kushtet janë kënd vetëm që mashkulli u dashnë punu dhe gratë s'kan pas mundësi me punu, kanë veçajnire që kanë mundësi të punojnë. Edhe që kjo ka qenë diçka që ka e ka bënë është ta mashkullin me dalë me punu edhe gratë me najtë me vjerri, me kunata edhe kushtet, me fol, apo dhe kushtet, kushtet dhe redet i bëjnë njerëzit. Edhe kushtet ekonomike janë edhe këto, tash edhe sot edhe kushtet ekonomike ndikojnë shumë. Vetëm se duhet me qartësu që ka një ndryshim në mendësi sepse kemi një rënje të hatashme të numrit të lindjeve, pra natalitetin Kosovë ka rrë gjithë shumë, prej kohës kur ne po flasim që janë bon nga 5-6 fëmi, edhe ka qenë si kur një patriotizm i masë, sësa më shumë të mi që përnë, por gjithës si, ajo që ka përdu me dalë, përdu me thonë që qiftet e reja sot, po e bëjmë planifikimin e vetë. Nëse unë ka mundësi me i rritë mirë dy fëmi du me i bo. Nëse ka mundësi me i rritë mirë një fëmi du me i bo. Kjo është pjekurit. Po shumë mirë. Edhe kjo është në numër të madhë, diçka që po vretë edhe po diskutohet në muhabetet e kafeve. Sepse aty e nxjerrim pak edhe mentalitetin e shoqërisë tonë. Pra me këtë që ulna dhe flasim, e kam diskutuar edhe publikisht, që sot qiftet në Kosovë bëjnë planifikim. Nuk e kam bënë të kalumen, por kur qiftet janë të barabartë, i kanë atëherë edhe obligimet e barabarta. Çka nuk kupton? Nëse gruaja punon dhe burri punon, edhe në shtëpi janë të barabartë, sepse nuk kupton që kur të dy vinë, të dy duhen më përkushtuar. Po realiteti nuk është ashtu, realiteti nuk është ashtu. Po flasim për një numër. Jo, shiko, kjo nuk thash në asnjë moment. Nuk është realiteti që do duhet. Unë nuk thash në asnjë moment që kjo është një kategori e çifteve të tilla. Nuk thash që kjo po e përfshin gjithë Kosovën. As Prishtinën e shëngyllit. Në shta... Atë një me mentalitet të një pak më mbrapa. Me fejën, për që ata na këna arë këtu me të regua atje që është duhet në bërë. Da se për meni, Prishtinë dhe shka dhe këtë që keni punë pej. Ama dhe unë e për 5 vështë nana ka punu, baba em ka punu gjithmonë edhe nana em ka punu gjithmonë, njëjtë edhe në shpejë edhe... Që ka raste gjithmonë ka poshtë, ne po flasim në numër të madhe dhe në shëqëri.
Pra, flasim... Po, vështë generata e prindve tonë, që me të vërtet kanë qenë matë përparum se sa generata jonë. Po, është të vërtet, është të vërtet. Ka roste prea. Për shumë, shumë. Mentaliteti botës tam është shumë ma ingritu se sa mentaliteti së atë. Gjitha dhe të rinjët që jënë sëtë. Një kategoria gjithka, në ta, një kategori, sepse po flasim për babën tem, edhe babën e krimenorës që një tjere tjere. Nuk të flasim për familje ose disa, sepse ne do të majmë shumë du të përshëndrohemi në mëndësin, si si orë të jo. Edhe familje në Kosovë janë totalisht papërgjeshme, sidomos baballarët. Edhe kështu është, unë mendoj, kjo është mendimi im. Unë mendoj që është një emir, nuk janë parat gjithçka, që është fëmijë e parat dhe babai po e bën pasurinë dhe po ia çon në shtëpi këtu. Edukimi dhe ofrimi i dashnisë dhe ngrohtësisë është para së gjithash. Është para së gjithash. Pastaj vijnë edhe çështjet tjera. Por ne derisa jemi duke folur për fëmijët dhe kujdesin më të mirë të tyre, unë ju them që të gjithë ti përdorni produktet e Hagis, të cilat janë zgjedhja më e mirë për fëmijët e juaj. Kështu që ne do të shkojmë me një blok të marketingut dhe do të kthehemi përsëri për të vazhduar me diskutu nëse prindërimi është përgjegjësia e nënës apo e të dy prindërve. Por do të kthehemi me tema edhe me pyetje pak më konkrete dhe do të lexojmë edhe disa komente nga komentuesit. U kthejmë për të vazhduar me diskutimin e çështjes së prindërimit, më shumë është detyra e nënave apo edhe e baballarëve. Dhe unë këtu do doja që të kthehem specifikisht me një çështje e cila në fakt ka kohë që unë e hapi si temë krenare, e diskutoj, pse më shumë i kërkohet nënës për gjithësinë dhe fëmijës, dhe shihet ajo për kujdesja më madhe, gjithmonë i jepet nënës. Por, fëmija nuk njihet si e nënës. Mbjemri gjithmonë i jepet mbjemri i babës. Dhe unë kam pasur rastes, deri edhe më herët sa e shkruva statusin në Facebook, që e lajmërova temën për cilën do ta diskutojmë, mora edhe shumë mesazhe, unë kam marrë edhe më herët ngjarje të tilla më kanë tregu, thotë se në momentin që më lindi fëmija dhe kur shkum për me regjistru e kërkoj emrin e prindit, ma jep emrin e babës. Në më thonë, në atë moment që gruaja lindi fëmijen, atër më njeri kërkohet emrin e prindit që thuet babës, sepse si prind shirë vetëm baba. Mirë po për kujdesi i kërkohet gjithmonë nënës, kjo barë i vije gjithmonë nënës. Nëse shqyqohet në aspektin e së drejtës, atëherë kjo nuk është e drejtë. Pra, me qenë se barën kryesore për rritjen e fëmijës po e merë nëna dhe pastaj privilegjet po i gëzon baba, kjo nuk është e drejtë. Por për mendimin tim, kjo nuk ka fare rëndësi. Pra, fëmija është i të dyve, a është i regjistrum në emën të nënës, a është i regjistrum në emën të babës, fare rëndësi s'ka. Në aspektin ligjor, jemi të përmbushur në këtë aspekt. Po flasë si edhe në aspektin si juriste. Pra, ligji i familjes Kosovë e mundëson që edhe qifti bashkëshortor në momentin e kurorëzimit të kenë mundësi pra si bashkëshorti, ashtu dhe bashkëshortja të bëjë përzgjedhjen e mbiemrave. Ose ti mbaj mbiemrat e tyre që i kanë, ose ti ndrojmë pra edhe bashkëshorti, pra edhe buri ka të drejtë që ta merë mbiemrin e huaj. Në aspektin ligjor, kredori në aspektin ligjor, po, mirë po, shëqëria, asë të nuk e pravnë një gjithë të tjilë. Shqyqa, jemi të përmbushur në aspektin ligjor, ndoshta edhe jo me shumë dëshirë. Sepse pas shpallës pavarësis, pra, kur Kosova ka shpallur ashtu aspiratat e saj që tjetë pjesë e bashkimit e Europian, një prej kushteve kryesore, pra pos integrimit politik-ekonomik, është edhe kushti ligjor. Dhe te kushti ligjor është harmonizimi apo përshtatja e ligjeve të Kosovës me ligjet e bashkimit e Europian. Pra, kjo ka qenë një domosdoshmëri që dhe Kosova ta ketë ligjin e njëjtë familje, si kurse shtetet që janë antare të BE-së. Po, e dhe? Ndërkaq, ne si shoqëri jemi shoqëri në tranzicion. Pra jemi duke kalu dhe kemi mbetur ashtu në një konfuzion në mes të asaj se ku duhet të jemi si shoqëri. Pra a duhet të bëhemi pjesë e bashkimit evropian me normat, me traditat dhe me regulat të cilat janë shtetet, pra që i kanë shtetet brenda BE-s, apo duhet të mbesi me normat, traditat të cilat i ka shteti jonë. Dhe këtu pastaj edhe ndohet shoqëria pra në dy pole, ata të cilët luftojnë që ne duhet të shkojmë drejt BE-s, dhe të përshtatemi të jetojmë si kurse shtetasit e bashkimit e Europian, dhe të tjere që nuk e pranojnë pra dhe dëshirojnë të arruajnë
traditën tradicionale. Kam përshtypjen që kur kërkojmë të bëjmë pjesë e Bashkimit Evropian, ne mendojmë vetëm parë dhe luksin e Bashkimit Evropian, por nuk i mendojmë vlerat e Bashkimit Evropian, sepse kur themi për vlerat e Bashkimit Evropian dhe shoqënive liberale, ne duhet i pranojmë të gjithë, duke filluar nga martesat e gjinive të njëjta, duke filluar nga trashëgimia, duke filluar nga trajtimi i grave në mënyrë të barabartë, fëmijëve, zgjedhja drejta që janë një numër i madh. Ne mendojmë vetëm luksin, duhet të mendojmë vetëm parat, ato të cilat janë më të mira dhe duke i ruajtur edhe vlerat tona shtetërore dhe kombëtare. Atëherë bie që fëmia mund ta ketë edhe mbiemrin e nënës. Po nëse pse jo? Pse jo? Pra, nëse është dëshirë, nuk kam që kjo është fenomen apo ndodh, po unë kam dëgjuar edhe po mbiemrin e nënës. Unë kam dëgjuar edhe nuk e kam marr leje për me përmend emrin e kësaj shoqes time. Kështu e përmendi, por që është një grua e shkolluar, që gjithashtu dhe bashortin e ka shkolluar dhe kanë vendosur fëmia me i mbaj të dy mbiemrat, edhe të nënës edhe të babës. Mbiemri i nënës të na ka vetëm nëse nëna është e nuk ka burrë. Domethënë ose është fëmijë të cilin nuk e ka pasur me martesë, sepse edhe nëse e ka pasur nga martesa, edhe është ndarë pra fëmijët e kanë mbiemrin në babës. Por vetëm nëse është nëna vetë shndroi fëmijët në mbiemrat e vetë. Për mua puna e mbiemrit nuk ishte ndarë. Mendimin tim po s'është. Nuk ishim dashur me diskutu. Po si duket të burrat shqiptar, shëngëllë shumë rëndësishme. Po shata po t'lem ta përfundoj. Tek burrat shqiptar është shumë problem puna e mbiemrit. O shumë problem nëse fëmiu ose gruja nuk e merë mbiemrin e ti. E kjo është për më u shqetsu. Se puna e mbiemrit, cikur kishte qenë shumë a e thjesht, që ashtu qysh na e shojmë, pjesa jonë, do më thonë gratë, unë menoj që asa ta se këshim bo problem. Ata mendojnë që burnia ju preket në momentin që fëmiu ose gruja nuk e merë mbiemrin. Që këta bi një rast, ish kancelarja gjermane, Angela Merkel, sepse e kam lexu biografinë e saj. E ka mbiemrin e burrit të dytë. Burrit të cilin të dytë. Edhe është ka qenë shkurrëzuar. Pra e ka vazhdu mbiemrin se që nuk, për mua nuk është edhe qaq që shumë e rëndësishme. Nuk është e rëndësishme, por të ne kërkohet vetëm mbiemri në ngjyrë i babait. Ashtu siç e thate pronësisë, pra që gruaja dhe fëmijët janë pronësi, ajo është tjetër. Pronësia te burrnia e kënaqësisë mua. Po, pra, me to, se ne kemi zakon me i prunsu, na dhe për fëmi, kur folim, kjo i jemi, jo nuk është i jote. Ajo ka individ, ajo është individ. E vërtet. Po, nuk është i jote. Dhe ne kemi pasin tradit me i përvecu, edhe me i privatizu gjanat. Edhe i sklavërujmë. Po. Kjo është kalon në qeter nivel, por unë mendoj që kur një prind referuhet me fëmija im, nuk po besoj që po e bën ose po e pronson ose po e konsideron si pronë, sepse unë referohem vajza ime djali im, sepse janë fëmijët e mi. Prandaj nuk po du tash gjithçka. E po atë e morën shumë bukfalën cilën e kash. E morën shumë bukfalën, sepse rregull që nuk duhet të diskutu kjo më bë temë për punën e mbiemrit, është tjetër san, po është diçka që shtje mendoj që duhet më shqyrtu si çështje personale. Me vendos Mu ma shumë më shqetë që ka ndodhë brenda që aty në dyërve të shpis, ku një qiftë bohet prind. Sa i ndajnë ata detyra dhe përgjësit bashkë, Paulina. Se këne po flasim. Në qështë tjetër, në kështë shumë rëndësishme. Po në anën tjetër, pse burri mikzu të drejta dhe me pas fëmija me pas në bjavrën e ti, ose eventualisht edhe gruja? Pse? Pse mos më marë partneri, atëherë linë pyetja mbi emrin tim? So, atëherë burë e thonë gruja burët. Kanë investu prejtë në mire keq, edhe këtë emë që e kam sënë mire keq, sa do të vogël, sa do pak, e kam, dhe më thonë, unë identifikona me këtë emër dhe mbi emër. Edhe vjen puna, pastaj, ti ta kosh njëftosh me dikon kryon familje, edhe ti me marë mbi emrin e tjetërit. Nuk ka sens logjik. Shiko, kjo është shumë individuale, sepse ne po flasim për zgjedhje të lira. Paulina, për jo me zonat sociale patriarkatit të punume. Në gjebre, po ajo Michelle Obama ta ka marrë bjemrin e Barack Obama në mbaj. Apo me ndoni që me zonë ka shti Barack Obama? Po, more, dhe kjo është në nësi konservatore, ku të që ndonë? Se patriarkatit, ndash në Amerikë, ndash në Kosovë. Ajo që ka më du me thonë? Nuk është për shtarë që tim se ka marrë Michelle Obama, në bjemrin e Obama. Ti vjen që standardi ndryshon nëse mbiemri vjen prej Barack Obamës. Ose mbiemri ka rëndin. Gjithsesi, po, kjo kaloj pak edhe ndozat humore që është shumë mirë, sepse në akto di me bo dhe humor, ju veç debat. Por që, ajo që ka përdu me thonë është që nëse unë sot i mbaj dy mbiemra, e kam theksu në 100 herë, që e bëj këto me dëshirën time edhe që
marë parasyshe unë dhe bashkortim, jemi dakordu që fëmijët e mi e mbajnë mbi emrin Muaxhiri, atëherë përbashkëta ime me fëmijët e mi është edhe mbi emrin Muaxhiri. Pra nuk është diçka shumë e pavlerë kundrejt asaj që do duhemi të diskutojmë çfarë ndodh brenda dyerve ku ai çifti rrit. Paulina, ne nuk po flasim për një gjë të thjesht, m'fal Aulona, nuk po flasim për një gjë të thjesht e morë dhe nuk e morën mbi emrin, sepse nuk kemi të folë për Suedi. Po flasim për një shoqni e cila fëmijën e konsideron vetëm të babait. Unë nuk po të flas raste konkrete, po të ndali policia. Jepja sa dush emrin e nonës sa të merr të prindet. Po vetëm mund ka ndodhur çfarë. Në spital ndodhet njëjta gjë. Ku do ndodhet njëjta gjë? Ku do të ndodhet mund ka ndodhur vetë. Mund ka ndodhur vetë. Në rast të shkurërzimit të prindërve. S'ka institucion në botë që e lën fëmin në anën e babait kur është nëna. Pra nuk është që fëmijët në shoqërinë tani takojnë tani, po mos falni në botë. Po ne flasim tani, po ne flasim tani. Botën perëndimore në Evropë. Sepse, jo, edhe në Kosovë. Jo, edhe në Kosovë. Ligji nuk ka pra asnjë ligj që e favorizon, asnjë ligj nuk e favorizon babën raport me nonën. Pra gjithmonë pra 90% rasteve për qendra për zbulim sociale, veç nëse nëna pra nuk është e oft. Pra sigur ajo shembullin që kishim të kësaj gruas. Nëse nuk është e oft siç i kesh, nëse është në ndikim të alkoolit, drogës apo janë edhe disa kushte të tjera që nuk i përmbush, atëherë baba i merr fëmijët në kujdestari. Por ndryshe nuk janë nuk për moshën në fakt në këtë drejtim. Por në mes se unë lexova, 90% është japët famnës, kujdestaria dhe famna vendos sa herë vjen baba me këtë përgjigje. Jo, nuk e vendos famra, po e vendos qendra për punë sociale. Po dhe po famna po... Po janë me të përgjigje me shqyzime. Jo, nuk ka marë famna. Nuk ka rëndësi arsye shkurëzime burën. Po ashtu si që arsye tonë pra me akgjukime dhe gjukota, pra e ka në pjesën e ti të arsuetimit, sepse duhet t'i mbajnë nëna dhe gjithmonë merët si element esencial. Që fëmija, pra për zhvillimin më të mirë të fëmijës, është më mirë që të rritet me nënën. Dhe kjo e rëzën komplet poshtë ato që fëmijët janë prunë vetëm e babajt, pra i takuin vetëm babajt. Fëmijët në fakt i takuin të dy prindve. Pra... Kush ku... Shëqnia, jo, të shtrojt pyta kjo të ashtë dhe bëja vlona dhe pasaj vazhdo më falj. Trashëgimtar të kujtë logaritën fëmijët? Pikresht. Të babajt. Të babajt. Jo, jo. Është logaritë asnjë familjare babajt. Veç pak, gabim e keni. Nëse po flasim në aspektin ligjor, që unë po flasim vetëm në aspektin ligjor, kënore. Unë flasim, unë më shumë i diskutura mendësin dhe fenomenet. Ata është mendësin, gjithë historikisht, arsyeja pse merret mbi emri i babajt, është për shkak të historikut familjar, për shkak të trashëgimisë. Jo, nuk është për shkak të trashëgimisë, jo, nuk është për shkak të trashëgimisë, saktë. Trashëgimia është për me ndjek origjinën familjare. Ajo është tjetër, që se është ndarja pasurisë të trashëgimisë. Jo, po flasim për trashëgimin familjare. Të vijës të familjes, a logaritën fëmijët, familje e dajve në këtë rast. Po sigurisht që logaritën, që shë logaritën Paulina në shëshnin tonë? Pjesë e familjes bile, mos flasim që në shumë familje, gati në shoqërinë tonë lidhja e fëmijëve me anën e nonës ka me qenë gjithmonë më emocionale. Në disa vende, në fshatra për shembull, vajza kur del nga shtëpia i thon tash tutje ti je këtu musafir. Pra, ka. Edhe në qytete. Po, qytetin rregull, shikoj. Jashtë Prishtinës, edhe shumë në ditë. Në Pej nuk është kështu. Në Pej nuk është kështu, ndoshta më tepër favorizohen vajzat në familje sesa nuse. Një problem i rëndësishëm që është që gjithmonë, dhe më të fëmija, prej qerdës, shkollës, ku do se cilin institucion të ju të lypët, emri i prindet, dhe më thënë prindet. One shumë shpesh, e thëmë e qëllim, emri në nanës, kur ma kërkojnë emri në prindet, edhe pasaj më korrigjojnë, thënë jo, për na duhet emri i babit. Edhe linë pyetja pse, a nuk janë të barabartë para ligjit? Ne këto duhet me sfidu në vazhdimësi. Dhe më thënë, këto fillon pa barazia. Kjo, trashëgimi i mbi emrit në vazhdimësi vetëm i babajt dhe fakti që gratë me automatizëm dhe me shumë vullnetarizëm e marrin mbi emrin e burrit shumë kollaj, që nuk kam gjatë kundërsht me marrëveshje mes shqiptit. Por,
Kur është marrë kundër plotësisht, sepse është tjetërsim, është ndryshim. Kjo janë bësh, kjo është sigurisht shtetet më të vështira, se është mundësi që është ndryshim në Bjana. Nëse du i heki edhe dy edhe shtetet më të civilizuara në botë, fëmijët janë ndryshim identitetit, vlerave. Gjithë kemi njëri kuadrat pa ndru emrin e vet, se nuk i pëlqen emri vet, ja lejon ligji. Pse morën bash? Mo madje zona, se pe du burin, se du pëlqet atë ty. Se zona e burit se morën bi emrin tonë, sepse ideja është që unë po du me e bo. Ti më do të të shënia. Cila është shënia? Cila është shënia? Cila është shënia? Cila është shënia? Patriarkale, konservatore, cila është shënia? Cila është shënia? Cila është Jo, pare, një që të e para gjëku. A, dini që do të të mendru mbi jo, me se u do. Sigur, se u do. Tash një ka bosh ma pop se papa. Jo, për une po flasë për vetë vetën. Edhe ju po... Jo, për shpirt, nuk është që sa ke dashti, po është në tradit. është në tradit. Jo, për zamër, jo. Nëse kemi vendosur që gjitha fmi ka me uregjistru në mbjemin e një një të të jo. Në diskutu të ju në qift, dhe më thonë ty dhe burit të në dojnë me marë mbjemin të. A beson, a e beson, që unë asë nuk e kam diskutu, sepse ka qenë dëshira e jam e se. Se, të gjithë diskutu, është në gjithë në mbjani. Jo, veç një sekund. Qa që ka qenë zëdje e lirë, sepse në ne kemi vendosë që fmit kanë me qenë të registrum në mbjemrin e bobe. Si kretë shëshmija shqiptare. Kretë në regjë. Kretë në regjë. Po nuk po mërë këtë problem. Po gjithë në botë është shto? A ko ndë një vend botë që... Po në vendur në po flasin për mundësi patriarkale. Po në vendur në po vendet e evropiane dhe dëshme mund të amare është dhe nuk shije gje e keqe. Bota, deshtem ose nuk deshtem, mund të ketë rrymat të tila, por bota është patriarkale. Ju t'i dërzojme. Po t'i përshtotemi. Ti përshtotemi. Jo, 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 asë se patriarkalismi përshtotemi. Jo, jo, kemi artë pikrish pëse përshtotemi, apo? Jo, jo. Sepse jemi të kryu me si natyra, neve femrat me lëshupe. Edhe që kështë ne shumë për vazhdimisht, unë kërojnë në që nga kërë, shtu ku jemi sot. O, që se ne vazhdojmë nuk është problem, nuk është problem, shifti vetë bre. Po s'ke këto janë... A dini si është që janë bjemërit? Sikur kur e merë blinë një kërë dhe që janë prëndësi tane. Kështë logaritet e mora edhe në grune që janë prëndësi në tam. Që është janë bjemërit është për mua është skandaliteti maj matë që mundet me e bo. Ta shush identitetin tënë. Unë kam identitet. Unë jam Zana Avdiu. Dhe unë do të vdes me këtë mbijemë, dhe unë do të vdes me këtë identitet. Po që i ta obligon të kush me të mbijemë një. Famë në vetë, si nuk të obligon. Famë në vetë vendohës, në fond mund është me thonë s'pëdu me duhe. Në fond ditë e s'pëdu, ta shikoni asë të përdu kush me të vërë shtë. Ana, do të marrë një shambull. Në Kosovë, ligjë për trashëgimin, thëtë 50-50. Të gjitha gratë shkojnë me vullnet dhe me të shirë e nënshkrujnë të rashikimin dhe hekun dorë. Dhe ato mund të me thonë, ato mund të me thonë që në e bëmë të litë. Se se shëshmi a se përsa. Jo, përsa e nuk në kështë një familjës. Nuk janë të paralile të njëta, jo. Një zoja është. Ajo zoja është duhet. Shiko, mundet me pas një zonë dëshirë mos me mbajtë mbi emrin e vajzërisë, sepse nuk ndjet krenare ndoshta me atë mbi emrin. Po çfarë është kjo gjë mbi emrin? E po, tash është zgjedhje pra. Nëse ajo mund të kusht me mojt ato, ku do me mojt këto? Asnjë femër unë se di deri sot, pa mos e zonë se çka ka pas, që me vetë dëshirë ka pas qef me hek. Me hek dorë për mbi emrit vetë. Ose i bërë të dyja për e, ose e bërë të dyja për e, për pikë qepë, qështë të qështë të shpukit që me qimë, të rrëtje më raqe. Dhe mu personalisht më do këtë absurde. Me thonë, nëse unë... Me ndru bjemrin. Është identiteti jem që unë e kom lindë me to. Pra unë jam krenare vokshi edhe... A ke ndru ti bjemrin? E kom shtu. E ke shtu? E kom shtu. Qo e kom shtu? Je lu për që e shtu? E kam bo për shkak të respektit. Pra nuk e kam bo me imponim, po e kam bo për shkak të respektit. Ai nuk e kam bo për shkak të respektit me shtu vokshe te vetja. Jo, jo. Jo, nuk e kam bo se hum bërni atë. Nëse argumenti është respekt. Jo, nëse argumenti që nga respekti atër... Po, është absurde, për shambull, kur une, kur i kam po letë njoftimit, për shambull, familjarëve të mija dhe i kam po me mbjemrat burave të tëre mu ka dukë pak absurde se unë të një ty me këtë mbjemr, për shembull, pse me humbi identiteti, nesër kom dëshirë që vajza ime të vazhdoj kretë jetën ajo që është, pra është mija shala, ashtu ka lindë, ashtu të vazhdoj edhe... Në do të ndoj edhe një përvoj personale me qëshin e mbjemrit, po të lutna, edhe do të qëkojmë edhe me komentin në rritë në Facebook, sepse janë të jetë interesant. Në gjinekologji,
me lind. Dhe si që dimi me ginekologia ka qenë, nuk e dita ashtë fundi, si që është një prej vendeve më të të mërshme, si do mos gratë si që janë atu, do nënë trajtimi edhe gjithë që ndryshme. Dhe unë kërkon në dim, diçka për në qështjën e femijës dhe sa kishë lind. Dhe unë njoftoj flasë me dikënd atu, dhe ja japë emrin dhe mbi emrin e vajzëris. Dhe unë njoftoj pas disa minuta, ashtu nuk kemi pacient me këtë mbjemër. Po si moja, jo vësa linde. Jo thë s'kemi pacient me këtë mbjemër. Kur e kuptoj ajo, nuk ishë kishë bëha, s'halua një vjetë që është martu, ose më pak, shumë më pak, dhe e kishë ndru mbjemërin. Nuk mund shumë e gjithë me mbjemërin e saj të vjetër. Kështu që kjo të regon sakt, se qëfar, me qëfar dëshire, ose qëfar ndodhë me mbjemërin tënë. Ti duhet rresh me atë që ke lindur, duhet rresh me atë që ka je. Për me mjau bartë mbjemërin, kom t'i thejnë, që është të shkom gruja? Ani shë ngëllë kërë qesin Facebook dhe rrezi sociale, nga sot e tutje zonja mbjemërin e burës. E kom një mesaj shumë interesant, pri Nagipi që është frizer, edhe që për në ndjek tash Nagip, po thot, ogja jam e kom mbjemërin e nonës vetë. Kjo punë është para 100 vjetë, po thotë në familjen teme. Kështu që... Familje mi përgëzu. Po. Në Agip përgëzojnë për këto. E rosti jam që u kur... E përshëndeshin në Agip nga studio. Po, dhe më vjen mirë shumë që e ndave një mesaj të tilë dhe një njarit të tilë. E kome dhe një një njëshë për ty. Po, shumë interesant. Po thotë, pyte zonën, a e kim bjemrin e babes atë nonës? Une e kam të babes, sëpse edhe fatkecisht në dënona janë para disa viteve, fatkecisht e kanë ru, dhe duhej që ta mbanë të mbjemrin e vetë, e di që në rjetë sociale nona e ka këthu mbjemrin e vajzërisë, dhe pse në dokumente e kalon ashtu si që ka pas, me shumë dëshirë do ta mbaja dhe mbjemrin e nonës apo të gjyshit, unë përndryshe jëmë kanë fëmija i preferun i gjyshit, babes e nonës, dhe unë edhe sot kure kujtoj, a i ka vdekur para 13 vitë vëtash, edhe sot kure kujtoj, ndina aqë të thatë, patë, so që sinqeresht kretë sukseset e mija dhe kretë që ka këmija dhe dëgoj, gjyshit e në behes, e cili ka vdek në uroj që jetë të jetë në parajnë. U kam të drejten me ligjeresht me ndru, po thash, si thash me herë, unë jam bërë identitet tash me këta zona avdiu, por, nuk e kësha pas probleme, pas edhe në bjemrin Zulufit, të cilët e ka ndajtë e mi dhe në naime që e ka pas. Unë për veti jam shumë, shumë krenare me familjen e nanës edhe me atë pjesë që ka qenë, pa pik problemi. Unë të ashtë fatë këtësish nana e me ka ndrusë dhe duhet të bënte. Ne do të shkojmë pak edhe me komentet në rjetët sociale, do të shkojmë me komentet në rjetët sociale, sepse ka pas komentet shumë interesante. Si zakonisht? Si zakonisht. Flamur Dauti, sepse në gjithë botën, sidomos përindimore, mbarin një emrin e babes. Sikur pak probleme ka Kosova, ju të merni, ju merni me mbjemra. Êshtë problem që është janë mbjemrit, sepse unë thashtë dhe njerë të regon me ndësi. Dhe jo të gjithë botëm, shalë Meksika dhe Brazili ka në shumit i marrë në mbjemra të nanës. Kështë që... Sa në në shkojmë me komente tjera. Tema të randa po prej këtë të përgëzoj, falënderit, Oliver. Është tema jonë me ba tema të randa teta, më rëndësi kena me diskutu. Dhe mbi gjitha panelet shumicën që i kam gra, kjo është më rëndësishmja. E që ato të thujë, zasë në pëlqinë. Albert Kolkeci, unë sigurisht s'jam. Që shka kësë është? Me siguri ka mëndu që ndoshta nuk është... Feminist. Jo, feminist, më kam bërë të pyqen ato për qështjene prinderimet. A duhet jenë nënat, a janë duhet jenë nënat dhe babajt njëtë. Sigurisht ka thëmë që unë nuk jam një prind i përkushtuar ndoshta si që janë nënat. Oshë së është prind? Jo, është prind, së a di unë. E kom për shtypin që asë këtë skësë. Nuk ka di që ka të ashtë me bërë, asë me të autore. Jo, më ndoj që ka përshu një mesaj të rëndësishëm me komentin e ti. Asë ato e njoftë, kështë që... Kalojmë në disa komente tjera. Personalisht, për më janë kuptu komentin. Po, na se njojmë personalisht, që next. Shpo e komentu. A kemi një koment? Ok, Albina Blaka, i femijit e mi e kam bjemrin e të dy prindrëve dhe për këtë jam shumë krenare. Albina dhënë për ty shumë krenare, kukna. Ka ke shumë e zoja, Albin, bravo. Kështë që shumë mirë që... A kemi komente tjera? Dhe pas të kemi të diskutojmë paka shumë të gjitha komentet për një here. Ariana Gushi, a me marrë në bjemrin e dojve, edhe unë ju këmë përgjith të ashtë të nanës, a me mbajnë bjemrin e agjalarve,
sepse kur themi e Antarioni më shumë urit të dohet se pikërisht urit. Jo, është jo, bash do doja të ndalesh edhe falenderoj. Si falenderoj Golden për këtë koment që e ka bërë, sepse kjo e shpërfaq shumicën e komenteve dhe mendësive që kemi këtu, sepse më njëherë është bëj nëna. Apo e vren krenare? Nuk ekziston ana të dojve. Të dojve. A gjithmonë gjithmonë vren burrat. Gjithmonë është e keq është gra dojve. Grat nuk vren ka qenë mirë ka. Janë axhallaret, janë dojve, po s'është gruaja. Jo, këtë kemi një grua, në kaluarën gruaja femra vajza pra konsideruar si pron. Edhe deri von kam dëgju për shembull ky dikush ma mban motrën ose ma mban vajzën. Edhe kjo është pra prona që është ose ajo që tash më herët e bi prona ose kanë marrë rrobë shtëpi ose për shembull pyetja kur don mu martu pse s'po të marrin hala as po të marrin a do të thon ti dyshysh si e mbetme ata duhet me të marr. Më dhonë njën pjesë të shoha. Se merë nuse, familja burit merë nuse. Që ka merë familja e vajzës? Po dhe, po familja burit mi dhonë, dhe unë shkova me vetë dëshirë, jo po që më morën të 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 dy anë shme kja. Po është... Se do më është që thonë, e në dhuna, dhe ju së në dhune. A jo të dhune ty, se dhe dy anë shme kjo. Po veqen pytja u lones, që ka marrin gratë kur martohen? Ata morën një nuse, po këto familja e gruas që morën, e largoj për logën për shpia u logë, kështë është kjo... Dorka e qenit. Kjo mendësia. Se vajza lindi në shtëpi të huaj dhe shkoi në shtëpi të saj. Dhe kjo është çështja e mbiemrit dhe çështja e pronës, se kur themi që e bën pronë të vetën dhe fëmijët llogariten vetëm të familjes. Kjo është çështja e problemit që po e ngrisim unë dhe Aulona. Sepse nuk ka të bëjë thjesht vetëm me një mbiemër ose me disa fjalë, por edhe se disa shkronja ato mbrapa, por ka të bëjë me çështjen e mendjes, se çka llogaritet fëmia, si pronë kujt llogaritet fëmia. Ama s'ka si pronë. Unë do t'ja bëj edhe një do t'ja bëj edhe një pyetje Po kthejmë edhe njëherë të rasti në fillim që të cilin diskutum. Po të shkon të nana, të punon të në Gjermani, në Itali, në Francë, në Amerika, ku dhe tjetër, dhe babajt për kujdesej, për fëmije në shtëpit, si dhe ta trajton të shëqëria ju, si më ndoni? Ajo ka shku poshtë në atë atjetu salamadit, a baba pirun fëmijë, që shësni a ju në që shtoj, konsiderën. E kuptoj që gjykimi shësnis tonë kishë me qeni pa drejtë, sepse ndodhë që ajo e ka një ofert punë tjerë zakonshme edhe kjo është në të mirën e së ardhme të fëmijës vetë, por ajo që ka pëdu me e theksu është që një fëmijë, sidomos në fëmijërinë e hershme, e ka një nevoj esenciale për nanën. Dishka që nana mundet me mbulu dhe kur baba s'është aty, e baba e ka shumë probleme me mbulu kur nana s'është aty. Sepse është natyra, o i zonë. Edhe nëse i ndaljem edhe i këshyrim, nëse ndaljem edhe i këshyrim... Njohë nëse shumë rëbim e ki, që kjo në ka pruneve këtë ditë se natyra, sepse ju i një nana, edhe ti din ma mirë sepse e kini në natyra. Jo, sepse ti nëse largosh... Përme që dhanje së gjirit, gjithdo gjatë tjetër mundet me e kry edhe mashkullin. Unë e tërkuj këtë këtë debat. Unë nuk fajtojmë që larkësia. Kjo është e kota të rrë. Jo. Nuk e kemi në natyrë. Na duhet se përse s'ka kush e bënë. Jo, mëre. S'ka të bëjë kjo me natyrë. Përveç dhanje së gjirit. Ka të bëjë shumë e natyrë. Gjdo gjatë tjetër mundet me bo edhe burin. Një nanë që e lënë fëmin krejt vogër edhe shkon fund botës, sigurisht që ai fëmi ka me ndje mungesat më babën kurse ka pas e ka pas në fund botës e ka një mungesën e babës. Shëngël, në momentin që një fëmijë është i vogël, shëngël do të apo një pyetje. Paulina e ka kundërshtuar çështjen e IVF-it që gratë të bëjnë nëna pa burra. Jo, nuk e kam kundërshtuar. Gabimje. Nuk e kam kundërshtuar që gratë kanë të drejtë me zgjidh unë kompleta. Unë me bëj një fëmijë pa babën. Sepse gjithë diskutimi u kon, një fëmijë gjithsesi duhet baba, i duhet gjithmonë të jetë baba. Dhe tash po dal që pas ka nevojë vetëm për nonën. Jo, gabimje zon. E ke përzihur edhe publikisht në Facebook, nëse më i me gjetë e gjej që unë e kom thonë gratë kanë të drejtë me zgjedh, pra atë që është IVF-it nuk e kom diskutu që është kanë të drejtë me zgjedh me donator, ato një burë kam ju deshme me marë qatë material, po leti jetë donator, kështu që nuk jam dalë kundër asaj, unë gjithmonë kam thonë se jam pro familjeve në të cilat prinderojnë të dy prinderit, Po pak ma shumë nana. Jo, nuk po e them pak ma shumë nana. Po du me thonë që nëse është natyrshme. Qka është mësume? Gjithçka, gjithë sjellje është mësume. Në momentin që sjellim jetë një fëmijë. Në momentin që sjellim jetë një fëmijë. Edhe shkenca thotë. Unë pajtona me Paulinën. Kontakti lëkur me lëkur i nanës me fëmijën, po aftësi shëruse.
Nën muj pe mua mrena. Shkapsi shëruse. Nuk shkosh, nuk shkosh mua mai lezë me nonën. Qashto është, ama, fmiu ka nevoj për të dy prena. Për të dy, e vërtesh, e vërtesh. Ama, nga natyra që ka falë zote, nuk mund është me thonë që sërë që ashtu që për të falë lira, sepse e kimoj që të nën muj dhe është diçka e natyrshme që ka lidhje me ty. Mërë qarkullimi ju të gjaku ti ka dhe njetë. Ti ku në fminë tënë. Qarkullimi ju të gjaku ti ka dhe njetë. Êshtë e natyrshme që tjetë, po në fund se të lindë, do t'ja vëmë bjemre në babajtë dhe do t'a trashikoj familje në babajtë. Mora trashëgon zonën. Po ti zonë të dyja. O mund ta zëdhësh njëra në tjetrën, nuk shkojnë të dyja. Po është dy me zonë, apo thonë që është dy. Jo, është dy me zonë. Jo, asnjëherë nuk flam që është njëri, po në dy aspekte, në çështjen e mendësisë edhe të e cila normalisht këtë mendësi e kanë sjellur traditat, pra që janë përcjellur brez pas brezi. Dhe për shkak të atë i ka mbetë si natyrë, nuk është natyrë, është e drejtë. Pra çfarë është e drejtë është koha e sotme. Lidhjen dhe ndikimin e nonës te fëmia. Po, fakti që nona e mban në barkë dhe nuk duhet asme e diskutuar. E, po tash, atëherë pse bi diskutojmë? Po kjo forma që shtë po e tregon, i bën që nona po duhet të mos sakrifikohet. Vendos. Po, shëngël. Në momentin që e lindim qatë fëmi, automatikisht ne diçka kemi me sakrifiku. Tash, deri pak ma herët unë e fola me anën edhe i thash që një gru e cila lind e sugjeroj edhe gjithmonë e promovoj rikthimin punë dhe rikthimin edhe mbajtjen e profesionit e tjerë e tjerë. Por, largimin tash në kuptimin që nona ka me shku në fund botës edhe beba është kriti vogël, është nevojë esenciale për nonën. Natyra, letë folim sa dush bre, po natyra bre ka bo, e mon në barkë, i jep jetë, i jep oksigen, i jep ushqim, i jep gjithë qka. E qka nëse nuk o nona vdes, për zonë, qa do të matë fmi? O zonë, ajo është rast tjetër, ajo është rast tjetër, ajo me uri daj fmi me shumë mungesa, me shumë nevoj për dashni ngroci. Po jepi rastin të e personal, që është në rëpara gjuke, që unë e komu në dënonën, jemi në fund të minuta të nonën, para 18 viteve, pra në një moshë shumë të njumë, edhe unë edhe motra. Edhe pas vdekjes nonës, babi ka marrë komplet përgjësinë për mua dhe për motrën. Në fakt, ata kanë qenë edhe në të kaluarën, pra kemi qenë një familje më e vogël, edhe të dy prindrit i kom pas profesora, kam punu në të njëjtë në shkollë dhe gjithçka ka ndo bashkë. Edhe unë jëmë rritë në një mendësi të ndryshe, pra edhe pa vëlla në shtëpi, pra duke mos ditur që të ndohen përgjësitë se çfarë bën, çfarë duhet të bëj vajza, çfarë duhet të bëj djali. Dhe në këtë rast, pasi që ka vdek nona, pra që 18 vite, babi nuk është martu dhe është përkushtu plotësisht për mua dhe për motrën time. Pra në përmjet babit ne jemi shkollu, jemi martu, kemi kriju familjet tona dhe ai gjithmonë ka qenë mbrapa. Pra është mundu me lujtë rolin edhe të nanës edhe të babit. Por a e zavënson nanën? Jo. Jo, sigurisht, as nana s'munët me zavënsu babën, as babat nanën, sigurisht. No, në fakt, e kom po ndiko edhe po e përsëris, sepse është me të vërtet kështu shumë originale dhe shumë e sakt. Pra, nana mundet me nëzonë vendin e kujdo, e vendin e nanës nuk mundet me nëzonë askush. Po, është të vërtet. Pra, kjo është... Kjo është të babës. Unë e po flasë për nanën. Po të që i vjetë mund të zavënsoj edhe babën? Po. Mund të zëvënsoj edhe babën. Edhe në aspektin tash unë si nonë, unë asë njëherë nuk e shqyqoj anën tjetër për shambull se qka po banë për fmitë të mi dikush tjetër jo, unë i kom pra vizionin tim për fmitë të mi, e bëj maksimumin për ta, pra që ata të rritin të shëndetshëm, fizikisht dhe psikikisht, edhe që roli i prindërve është të krijoj vizionin e së ardhmes për fëmijët e tyre. Në fakt, tash deri sa krenarja foli për fëmijët edhe për me relaksu pak situatën, se më dha emocione, e kom një urim. Edhe të gjitha ta që përna shojnë, t'lutëm bëni amin në komente. Uroj shumë që në një kohë shumë të shkurt, kena me e po zonë a vdion shtatë zonë, me binjak, dhe të jenë dy djemë, sepse në të ardhmen, a dim se, sepse do e shojmë zonën të kësaj shumë shpirti pas dy burave, për herë fakt, regjia, bravo, falim dhe. Në fakt, o dhe unë do të përgjithë shumisht e the këtë qështje, sepse njerës të po mendojnë,
Po flasë për komentet dhe shoqërinë në përgjithësi. Jo, vetëm se ju rrejnë ata vetë vajza dhe fëmijët e tyre vajza, mendojnë që të gjithë ne po ju rrejmë fëmijët jam. Nuk është e vërtetë. Unë nuk ju rrej. Në traditën e nënave shqiptore, djemët janë ata të cilët ledhatuhen, më së shumti, dhe prandaj shumicën e meshkujve shqiptari kemi narcista. Kjo është se nënat pra e bëjnë të mundur këtë, ndërtojnë personalitetet e tila, duke dashur pastaj ata vetëm vetën e tyre. Ato janë gratë të cilat janë rritur me mendësinë që burri është gjithçka. Kurse tek vajzat kërkojnë perfeksionizmin, e madje edhe shërbimin. E prandaj gjenerata si e jemi dhe e krenarës, që të dyjat i kemi nga dy fëmijë, një djalë dhe një vajzë ka mundë dhe një djalë dhe një vajzë ka krenarja, po i rritim barabartë. Anikën dhe Priamin, edhe Mijën dhe Frunin, janë duke urit në një frymë që në të ardhmen kanë me qenë shambull i gjeneratave që... Uroj që gjithë fëmijët do t'jenë të barabart, lumëtur, të gnashëm, që ofshën djama po vajzë, dhe që dukohen në mënyrën një saj. Unë ju falëndëroj shumë, jemi në minutat e fundit të emisionit, ju falëndëroj shumë që ke qenë pjesë e kësaj vazhdo, anë mundesh me vazhdu lirësh, dhe sa ta mbyllë, unë të përcjallë për muzikë. Kështu që unë boj për mbyllë sot këtë emision, ju falëndëroj juve që ke qenë pjesë e këti emisione, dhe unë nga kjo studiu, sa vëdhë njerë për ndërve, për kujdesin më të mirë për fëmijë tuaj, zgjidhni Haggis, produktet për fëmijë të cilat janë shumë, shumë të mira, më të mirat në treg në fakt. Kështu që është zgjidhja duhur nëse doni të kujdesni për fëmijët e tuaj, e juaj, sa më mirë. Unë ju falenderoj dhe ju them shihemi në javën tjetër, natën e mirë.